Një super material një ardi, u knaqëm, u knaqëm. Faleminderit, jeni tëftun gjithë ndasmën time, kur do të bëhet. Me shumë qef, me shumë qef. Vetëm ua caktoj ditën, do më thënë, edhe e rregullon. Une, po besoj, jam e ftuara e parë, se e kum vujt këtë fakt. Pa, tjetër ti e nderit, se gjithë hallet i kam qarë me ty. Ves ta dysh, Emira ne është problemi pastaj. Aty ndasëm, mirë se vjen. E, me si presim ndasmën ardi edhe, ai kemi ndonjë një herë që kemi gjetë na fakën e jetës mes sheshit, ajo. Jo, kur një, po që do bësha propozim mes sheshit, s'ma kishte marrë mendja. Që një vit t'u ja qajtë hallën, kë për një daljen shesh, propozoj e caktoj takimin, follow u bo në Instagram. Jemi në regull, jemi në regull. Veç ftesat. Pa tjetër, thash, ftesat i keni, kështu që ja dhe të marim disa shpërblime. Atëro, Ardi, ishte një super material, edhe shpresoj që kemi pas edhe story, alo, ma interesante, po propozimin dalje. Jo, ma, jo, se s'propozoj që njëri që mërë. Po, mire nise, mire nise. Po, mire nise, si, a një, një, aty jemi besnik gjithë kohës. Atëre, pas këti materialit të mrekullueshëm që Ardi na da, në minutat në vazhdemi kemi për lojën shpërblyese, ku mirë pres me shumë kënaqësi telefonatat e shikuesve dhe dëgjuesve prej nga do që në ndjekin. Atëherë juve se i dini regullat e kësoj loje që fillimisht të kontaktoni në numra tonë të telefonit dhe pastaj edhe të përgjigjeni sakt në pyetje brenda 15 sekundave. E ndërkohë që unë pres telefonatat e shikuesve tanë, shfrytëzoj rastin që të falenderoj Ana Farmin. Ana Farm është një farmaci e cila për sot do të duroj për juve vitaminat për imunitet nga brendi saj Power of Nature, pra vitamina 100% natyrale, pa sheqer, pa laktoz, pa gluten, të cilat mund t'i gjeni kudo në për farmaci dhe barnatore të Kosovës, por pse jo t'i fitoni në lojen tonë shpërblyese. Atëre falenderojmë shumë Ana Farmin dhe ne po vazhdoj me telefonatat që i kemi në vazhdim. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Kush na telefonon? Unë që e Arbër Miftari vi me thëras nga Vështreja. Arbër Miftari. Arbër, si e ke fillu ditën sot, si e? Shumë bukur. Ju si po kalani? Mirë, faleminderit edhe ne. Atëherë Arbër, pa humbur kohën, po vazhdoj të zgjedhë një pyetje këtu për ty me anë të shortit dhe dhe shpresoj që ti je gati, Arbër. Po, gati jam. Atëherë të shohim se çfarë kemi në vazhdim. Dhe pyetja, Arbër, për ty është: cili nga këto vende afrikane konsiderohet si shtëpia e piramidave? Dhe për ta lehtësuar ty, unë kam edhe opsione. Nën A e kemi Libin, nën B e kemi Egjiptin, apo nën C Sudanin? Nën B Egjipti. Mos u ngot, Arbër, mos u ngot. Është një pyetje pak më e vështirë se sa që duket. Ke edhe pak sekunda, Arbër. Po thuaj se mbaruan realisht. Ndërsa përgjigja e sakt, Arbër, është në C Sudani, që ka po thuaj se një përqindje shumë më të madhe të piramidave, duke qënë se piramidat më të mëdha gjende në Egjipt, por piramidat e tjera gjende në Sudan. Atëherë ne po vazhdojmë edhe me telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Kush na telefonon? Naimja nga Prishtina. Naimja nga Prishtina. Naime, është hera e parë që je pjesë lojës, apo jo? Jo, hera e dytë. Hera e dytë. Atër, a ke qenë fituese Naime ndo njëherë? Po, me nëjë herën e kaluar? Po, fituese bileta. Po, fituese bileta. Atër, a ke qenë... Sigurisht ka qenë shfaqja, po biletas teatrale? Po, shfaqja, po bileta teatrale. Teatrale. Cila shfaqja ka qenë? Nuk kam qenë herë, se s'ka mujtë me shku. Aske qenë. Po, kemi kontaktu se s'ko mujtë me shku, e se kam të mitë vogël. A, okej. Atëre, po më vjen mirë shumë që ke qenë fituese edhe ke marru shpërblimin, edhe shpresoj që edhe sot ta vazhdojmë njësoj. Shpresojmë. Atëre, po vazhdojmë e pyetjen për ty. Faleminderit. Atëre, si quhet moneda që përdoret në Japoni?
A do në të tjap opcione që do atë letësoj pak? Nëse s'prish pun. Atëra, e kemi krunën, dolarin, apo jenin? Cila përdoret në Japoni? Jeni. Jeni, pra, është përgjigje e sakt. Jeni është moneda e cila përdoret në Japoni. Dhe ti prapi e fituese, për këtari e fituese e një pako me vitamina nga Ana Farm. Dhe për të marrë shpërblimin, do të jemi në kontakt pas emisionit. Faleminderit shumë për pjesëmarrjen. Atëre, kjo pra ishte fituesja e parë për lojën e sotme. Problemi i parë vetë se u dha, ne po vazhdojmë edhe me telefonatat e tjera, duke qënë se kemi një telefonat tashmë në studio. Alo, përshëndetje. Atare më duket se telefonata që vetë se kishim në studio ndërprej, e ndërko që ne presim telefonatat e tjera, e kisha cekur edhe njëherë për të gjithë shikuesit dhe telefonuesit, dëgjuesit që na ndjekin, që duan të jenë pjesë e lojës, fillimisht të kontaktojnë në numra të antë telefonit dhe pastaj të përgjigjen sakt brenda 15 sekundave. Atëherë vazhdojmë me telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Mirë mëngjesi, apo më dëgjonë? Atare, edhe telefonata që tashmë e kishim në studio më duket se edhe kjo ndërprej, por problemi ndoshta është që ka një numër të madh të telefonatave që i kemi në linjë. Atare, alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, si jeni, a jeni mirë? Mirë, faleminderit. Ju si jeni? Mirë, faleminderit. Atare, kush na telefonon? Isma nga Prishtina. Edhe një hartë lutëm Amrin. Ka Prishtina. Momentin që e tha Amrin, po ndërpreja të zëri, pra nuk po mund të ta kuptoj se si e ke Amrin, më falë. Esma. Esma. Atare, Esma, si e? Si e ke fillu ditën sot? Mirë, shumë mirë. Esma, po besoj që është hera e parë që je pjesë e lojës shpërblysa. Si zakonisht telefonuesit imbajnë mend me emra dhe me zëra, dhe Esma nuk kam pasur asë njëherë këto në studio, dhe pra është hera e parë. Emër i vjetër. Po edhe i bukur një kosisht. Jumë në mosh. Atëre, Esma, po vazhdoj me pyetjen për ty, edhe ti shpresoj që ti jesh gati. Faleminderit. Ajde, Esma, të shohim. Dhe pyetja është, cili shkencëtar e zbuloi ligjin e gravitetit? Ka qenë fizikant dhe emri i tij është mjaft i njohur. Njutni, më thashë. Edhe një herë? Njutni. Të lutem, edhe një herë... Isak Njutni. Isak Njutoni. Do të thuash, Isaac Newtoni, pra është përgjigja e sakt, Esma. Isaac Newtoni në bazë të mollës që ka rënë nga pema, kështu ka nisur për të zbuluar ligjin e gravitetit. Atëherë faleminderit shumë që ishe pjesë e lojës, duke qënë se ishte hera e parë, ti edhe ishe fituese për herën e parë. Kështu që të falenderojmë shumë dhe do t'jemi me Esmën në kontakt me njerë pasi të mbaroj emisioni. E ne vazhdojmë me telefonatën tjetër. Alo, mirë mëngjesi. Alo? Alo, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Apo më dëgjon? Po. Atëherë, kush na telefonon? Gazmendi. Gazmendi, pre nga në ndjek Gazmend? Prishtinës. Nga Prishtina. Gazmend, unë po besoj që është hera e parë që je pjesë e lojës, apo jam gabim? Po. është hera e parë. Atëherë, Gazmend, shpresoj që ditën e ke fillu mirë edhe në barë, edhe shpresoj që t'jesh mirë, apo jo? Po, faleminderit. Edhe pa humbur kohë, Gazmend, po vazhdoj edhe me pyetjen për ty. Por nani. Dhe pyetja për ty është,
kontinenti me masën më të rrafsht toksore. Pra, cili kontinent në bazë të reljevit është masa më e rrafsht në tokë? A ka dëtë? Opsionet nuk ka, për shkak se unë ceka që janë njëra ndër kontinentet. Dhe nëse e di përgjigjen, e di sakt, pra, cilin nga kontinentet. Atëherë, sekundat kaluan nga zmend, ne falenderojmë nga zmendin shumë që ishte pjesë e lojës, edhe vazhdojmë me telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Kush na telefonon? Vjollca nga Prishtina. Vjollca nga Prishtina. Atëherë Vjollca, nëse televizori e ka zonin lëshut aty, duhet që t'ja ndalësh për shkak se kemi pastaj problem me punën e komunikimit me mua këtu në studio. Në sa di e ndala. A e ndale, se mu dukë se kur e po e ndëgjoja vetën, një gosisht. Po, po, ndalë, mirë është. Atëherë Vjollca, si e sot dhe si e ke fillu ditën? Mirë, faleminderit. Po mirë, mirë, edhe pse një ditë jo ashtë me djelë, por mirë. Po, moti shpeshar po na bën edhe lojra, duke qenë një ditë djelë, një ditë shi, por gjithsesi ne duhet ta mbajmë këtë pozitivitetin dhe për këtë arsye kam shumë dëshirë që ne jemi programi mëngjesit edhe që juve me mëngjes t'ju japim energji pozitive, që pastaj ta mbani atë energji gjatë tërë ditës. Po, po, shumë e vërtet. Atëherë, Vjollca, je shikues e rregullta alarmit apo jo? Kur kam kohë, sigurisht se po, e përcilli, e përcilli. Atëherë, Vjollca, po vazhdoj edhe me pyetjen që kam për ty tani, po. Të shohim se çfarë kemi. Edhe... Shpresoj që t'jesh gati. Atëherë, pyetja për ty është, kush është kryeqyteti i Suedis? Kryeqyteti i Suedis, Malmo. Jo, përgjigja është e pasak. Oh, oh, nice. A ke ndonjë përgjigje tjetër apo jo? Po, po, ka përgjigje. Mbaruan edhe sekundat. Dhe unë të falenderoj shumë që ishe pjesë e lojës shpërblyse. Edhe të presë me shumë kënaqësi edhe herave të tjera. Atëherë, ne po vazhdojmë me telefonatën tjetër, por përgjigja e sakt për të gjithë shikuesit është Stokholmi, pra është kryeqyteti i Suedisë. Atëherë, vazhdojmë me telefonatën që e kemi në vazhdim. Alo, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, Gjevahiria nga Skënderoj. Gjevahiria nga? Skënderoj. Skënderoj. Gjevahire, si e sot? Si e ke fillu ditën? Mirë, shtam. Atëherë, Gjevahire, është hera e parë që je këtu pjesë e lojës, apo jo? Po, po. Është hera e parë. Unë e shpresoj shumë që në basi është edhe hera e parë për ty edhe ti, e shfituese e shpërblimit të sotëm, edhe pa unë burkon, po vazhdoj edhe me pytjen dhe shpresoj që ti është gati. Shpresaj, shpresaj. Këtë dëroj. Atëherë? Mirë shumë. Pyetja për ty është, cili vend i SBA ka vulkanet më aktive? Kanada. Kanada, thua? Po. Është përgjigje e pasak, Gjevahire. Përgjigje e sakt është Alaska, pra prej 169 vulkaneve aktive, 130 prej tyre gjendën në Alaska. Kru që falimderit shumë, e falimderojmë shumë Gjevahirën që ishte pjesë e lojës shpërblyse, e ne vazhdojmë edhe me telefonatën tjetër që e kemi në vazhdim. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, kush na telefonon? Jehona nga Mitrovica. Jehona nga Mitrovica. Jehona është hera e parë, po besoj që je pjesë e lojës. Dëshira ishte e madhe dhe hera e tjera, po më... Me nëzimora kontaktin. Po është, po Jehona, nuk kesh shumë të drejtë, sepse është pak problem që ta marim, që ta marrësh linjen, sepse kemi telefonatat të shumëta, por gjithësëse jam shumë e kënaqur që të kam këtu në studio sot.
Faleminderit shumë. Jehona, sot kisha knatësinë që të kem telefonues të rinj gjatë tërkohës, dhe më thënë konstant ka pasur telefonues që nuk kanë qenë asnjëherë pjesë e lojës, edhe ti je njëra ndër ata që nuk e qenë asnjëherë pjesë e lojës, edhe shpresoj shumë që të kesh një eksperiencë të mirë, edhe pse jo edhe të marrësh shpërblimin sot. Inshallah, inshallah, të shohim. Atëherë, të shojmë, këtu kemi edhe pak pyetje, edhe unë po e zgjedhi këtë për ty. Atëherë, pyetja është, cila bim rritet në shkretëtir? Si quhet bima që rritet në shkretëtir për ndryshe? A kena opsione? Realisht nuk kam opsione, sepse është vetëm një randërat, një bim që ekziston që rritet në shkretëtir, është vetëm ajo, për këtë arsye nuk kam opsione për ty. Jo, nuk e dis. A nuk e din. Atëherë, Jehona, përgjigja e sakt është kaktusi, ajo e vetmja bim që rritet në shkretëtir. Besoj që e ke parasysh tani se si duket, sepse e dim të gjithë. Këtu që falimderit shumë, e falimderojmë shumë Jehonën që ishte pjesë e lojës dhe e presim me shumë kënaqësi edhe herave të tjera, duke qënë se Jehona ishte telefonata e fundit për lojën e sotme. Unë ju falenderoj shumë për të gjithë shikuesve për vëmendjen dhe për telefonata dhe ju pres me shumë kënaqësi edhe të hënën, sepse nuk kemi të shtunën lojës për blyse, por unë ju pres të hënën e ju, kështu që do të ndjek një alarmin ditëve në vazhdim. Falimderit shumë. Falimderit e mira. Qemi të hënën, ashtu si që të ti, ndërkohë me gjithë shikuesit dëshimi edhe nesër nga ora 8. Faleminderit shumë që qëndruat me ne edhe sot. Weekend të këndshëm. Mirupafshim.